kush duhet t'i fitojë zgjedhjet e 12 tetorit në komunën e Lipjanit? Emri Ahmeti, Pse? pse ka punu shumë. Çka i kishte thonë këto moment e kryetarit? Kryetari i lumt. Përshëndetje, miq të emisionit 05, jemi sot në komunën e Lipjanit. Jemi këtu për pyetjen, kush duhet t'i fitojë zgjedhjet e 12 tetorit? Ta shohim se si do përgjigjen qytetarët lipjanas. Përshëndetje. Përshëndetje. I nderuam se je mirë. Mirë, jasjeni. Mirë, faleminderit. Jemi për emisionin 05, jemi sot në Lipjan për pyetjen, kush duhet t'i fitojë zgjedhjet e 12 tetorit në komunën e Lipjanit? Emri Ahmeti, Pse? pse ka punu shumë. Ka punu shumë. Ka punu shumë. Do të thotë sipas ai meriton edhe 4 vite. Edhe 4 vite meriton të ne ta shohim. Nëse punon apet bën më kipi ton. Edhe kodër tjera. Po. I nderuam përmes kamerës sonë, çka i kishte thonë këto momente kryetarit? Kryetari i lumt. Sa më shumë e punu edhe shëndet. Me pas, shëndet pas. Faleminderit shumë. Përshëndes. Kalofshi mirë, tom. Respekt.